Zonë kryet aja seancës. E gjithë kjo seancë fillon e tëra në paregullësi të plot. Ju keni hapur seancën në orën 11:20. Seancë hapet në orën 10. E gjithë kjo manipulim është bërë që në mënyrë që kolegët mos hynin salë. Dhe për këtë ju mbani përgjegjësi dhe s'mund ta vazhdoni këtë seancë të cilën ju e keni manipuluar pa filluar. Së dyti, nuk është pronar kryetari kuvendit për pyetjet e deputetëve. Rase këtu u konfirmuar që as dakordsi nuk ka pasur edhe për këtë çështje, siç kurse e konfirmoi kryetari i grupit parlamentar Partisë Demokratike, jemi sërish në një manipulim të hapur, shumë flagrant, edhe asnjë nga ju, dhe asnjë lloj majorance këtu, nuk del dot të imponoj mashtrimin për fakt kryer. Dhe lidhur me këtë çështje, ju s'mund të vazhdoni dot sikur s'ka ndodhur asgjë, ju mund ta bëni, s'keni asnjë problem se ju s'keni autoritet veçantë, se ju jeni zëvendësuese apo bedeli radhës këtu, sepse kryetaria nuk vjen. Dhe në këtë pikpamje, ky standard nuk mund të vendoset kurrë kurrë. Sa i takon kërkesave tuaja për dhe pretendimeve tuaja që do të mbani standardin e rregullores, këtu keni, në qoftë se i dëgjoni këtu në mikrofon, keni në këtë mikrofon këtu, ju keni shumë qartë cilat kanë qenë burit, sirenat, dhe gjithë tjerat ka aplikuar, jaku i keni. Kjo dhe që në majoranta dje në opozit. Ja kjo, me sirena, me buri, me bilbila e me tjerë. Apo ka dy standarte. Kur jemi në majoranta dhe na duhet mbajmë pushtetin, bilbili është faj. Kur jemi në opozit, dhe jemi vetë, bilbili është merit. Dhe për kujtoj që në atë kohë nuk përjashtoheshin 18 deputetë dhe 20 deputetë. Apo ju keni standardin tuaj. Prandaj, është e turpshme, është pacipsi e madhe që të kesh gjymuar në sallën e parlamentit siç e keni këtu. Gjithë ju pavarësisht ka plot nga këta që janë këtu sot në sallë dhe pastaj të bëni standardin e shenjtërisë rregullores të cilën e shkatëroni dhe e shkelni vazhdimisht. Unë jam ndërmjet atyre që kam bërë pyetje. Dhe drejtë pyetjeve nuk ma jepni ju, ma jep rregullore kuvendit. Dhe asnjë njeri nuk mund marrë vendim mbi pyetjen time. Se thot gjikundi rregullore këtë punë. As kryetari kuvendit nuk e thot dot këtë gjë, sepse jam unë ai që e kam drejtë ndaj pyetjen. Kështu që këtë të tjetërsime, këtë rrëmbim të rregullores, këtë marrje peng të parlamentit që keni marrë përsipër, sigurisht këtë përgjigje do të ketë, sepse ne nuk mund pranojmë që të na merrni peng juve. Barabar po. Po peng jo. Sala këtu s'është asë majorancës, asë drejtuesit të seancës. Është sala e deputetëve. Ndahen vetëm kur votojnë. Se kë votojnë dhe kës votojnë është diskrecionin e tyre. Kështu që kjo seancë është nul, sepse ka filluar me mashtrim. Më së fundi pam që u provua që e gjithë kërkesa për t'i ikur interpelancës, pyetjeve dhe mocionit është mashtrim. Seanca duhet ndalet, të vi kryeministri dhe të jap përgjigje pyetjeve. Të detyrim se ka për qefin e opozitës, se ka për detyrim të rregullores. Në të kundër, kur rregullori nuk vepron, atëherë do të veprojnë këto mënyra për të vendosur praprendin. Faleminderit zoti Vasili, keni marrë edhe 37 sekonda mbi kohën normale. Po bune ma se morë 37 sekonda, qarë? Po, pa tjetër. Po qarë, po bëni dhurata, po ju i jepni, ju po shkeni regulore, po pa tjetër, kjo shërbeu vetëm për kujtes, kjo shërbeu vetëm për kujtes për anën të anën tjetër. Në qofë se ju mendoni që precedentët me të cilët nuk keni qënë dakord, janë burim të drejte për ju, atër vendosni, jeni ju zoti Vasili i disa viteve më para, apo jeni ju që përshfaqeni sot? Tani, pyetja juaj, pyetja e të vim të thebi, gjë zoti Vasili ju dëgjova me shumë vëmendje, edhe pse asnjëherë nuk e bëni kujdesin për të mos e fyer kolegët, po kjo nuk përbën asnjë shqetësim më për askën, ju siguroj për këtë, kjo flet për mungesën e argumentit nga ana juaj. Kërkesa juaj për pyetje ka qenë e njëjtë me kërkesën për interpelancë, ka qenë e njëjtë me mocionin për debat, dhe për këtë po kemi pasur dakordsi që ato të gjitha të zhvilloheshin. Për mënyrën nuk ka pasur dakordsi nga kolegu Ali Beja se si do të zhvilloheshin. Por ama, që konferenca e kryetarëve ka qenë dakord që të 140 deputetët të mund të flasin dhe të flasin kohën maksimale që parashikon rregulloria për çdo deputet, për këtë po dhe këtë e provon proces verbali i zbardhur i mbledhjes së konferencës së kryetarëve dhe kjo është kështu si unë po uacitoj. Prandaj,
Prandaj, ju lutem, nëse dëshironi, bëjni thirrje kolegëve tuaj, kryetarëve të grupeve parlamentare, të ulë dhe pastaj drejtuesi i seancës do të vendos. Zoti Vasili nuk flet drejtuesi i seancës pa folur parlamenti. Ju lutem, ky është rregulli minimal.